Mirë të ndëruar teleshikues, kemi ndjekur deri në këto momente mesazhet e përcjella nga të rinjtë e forumit rinor të Partisë Demokratike, por jo vetëm në protestën e cila është duke u zhvilluar aktualisht në bulevardin e Dëshmorët e Kombit Sajrakon, mbylljes së rrjetit social TikTok, teksa zhvillimet i kemi ndjekur në studio së bashku me mikun ton Sevin Seriani, për të cilin e falenderoj që pranoi ftesën për të qenë sot dhe për të komentuar të gjitha zhvillimet të cilat lidhen me këtë tubim të organizuar nga Partia Demokratike. Sevin, po pyetja ime e parë, pyetja ime direkt është më e rëndësishme të protestosh për një aplikacion social apo është e rëndësishme të protestosh për shqetësimet e vërteta të qytetarit, të vendit dhe me gjithë shka tjetër përballet ky vend, Shqipëria sot? Më kryesorja është të protestosh. Ne kemi një triadë protestash që ndodhin në Ballkan sot. Kemi protestën e Serbisë, organizuar nga studentët, jo vetëm, por studentët janë ata që kanë iniciuar dhe kanë rezistuar, sot ka qenë ndër më madhështorja. Kemi protestën në Greqi që po ndodh në këto momente dhe kemi edhe një protestë në Shqipëri. Po nëse do të vendosim në peshore të treja këto protesta Sevin, kemi një rezultat edhe një përmbysje totale të qëllimit, të synimit dhe të gjithë shka e tjetër lidhet. Unë nisa për të thënë që e rëndësishme është që të protestohet. Më mirë, në rregull proteston. Shikoj, censura, ajo çfarë përllogaritet, sepse ky është një diskutim që nuk është bërë vetëm në këtë fshatin tonë që quhet Shqipëria, kupton? Është bërë edhe jashtë, edhe në Amerikë, ka pas një, mbase jo e shprehur me protesta, por ka pas një dualitet midis dy grupimeve, pra konservatorëve dhe liberalëve, të majtëve domethënë, ku ata arritën dhe e mbyllën, por Trumpi e riktheu në të fuqishëm sërish edhe të lirë TikTok-un në Amerikë. Ndërkohë që Trumpi më përpara në 4 vjeçarin e tij e mëparshëm ka qenë kundër TikTok-ut edhe ka pas reklamimin, ka pas demonstrimin e tillë. Problemi që ndron nuk është çështja e TikTok-ut, por ajo çfarë rezulton ke TikTok-u është pa mjaftueshmëria për ta frenuar. Fillimisht, përpara se të vijojmë ne së bashku analizën, ti je dakord apo jo për këtë blokadë që pretendohet i bëhet TikTok-ut, pavarësisht se ende sot ka një lloj aksesi në këtë aplikacion, sepse nuk është shumë e vështirë ta mbyllësh. Ka dy element për sa i përket TikTok-ut. Unë personalisht nuk kam. Ne kemi qenë këtu kur kemi diskutuar vrasjen e Martinit. Po. Dhe ekspozimi që ka bërë në TikTok, dhe ka qenë edhe nisja e asaj të propagandës që ngriti kryeministri në atë periudhë për ta sulmuar TikTok-un sigurisht e ky fajtori. Tani në TikTok normalisht që kemi disa element, nuk është një ngjyrshe, është kolorit i madh. Pra do të thotë ti ke siç ke, po themi, ata që e kanë mënyrë jetese të tyre të cilën rrshkasin në banalitet dhe janë në një vulg i cili nuk prodhon gjë tjetër, por veç le themi stimulon atë parazitin trusore, ke edhe pastaj shpërndarjen e informacioneve. Tani e mira me të keqen nuk janë bashkëtojnë dhe momentin e parë që ti le themi godet njërin, normalisht eliminon edhe elementet e tjetrës. Dhe ne duhet të shikojmë se nga ku arnon pesha. Unë personalisht, në gjykimin tim, jam i paaft të them nëse më shumë ka banalitet, apo më shumë ka përcjellje informacioni. Sepse varet se çfarë ti je i prirur të kërkosh në këto aplikacione dhe algoritmi është i tillë. Por që çdo element në krahasim me algoritmet tona në Kinë, për shembull, apo qoftë edhe në Japoni, ka një lloj perdeje të padukshme që është vendosur në këtë rrjet social me kërkesë të plot të qeverisë apo të autoriteteve drejtuese të vendit, të cilat kanë thënë përmbajtjet e dëmshme apo përmbajtjet jo të mira për fëmijët dhe grup mosha të tjera të caktuara nuk duhet të lejohen, por duhet të lejohen këto përmbajtje të tjera të cilat në këndvështrimin ton duken edukative. Për shembull, ne nuk e bëjmë apo nuk e kemi dot këtë lloj tagri për të bërë një kërkesë drejtuar këtij aplikacioni apo kujdo tjetër aplikacioni
për të vendosur një blokadë për profile të cilat transmetojnë pamje jo të përshtatshme për një sër grup moshash dhe të mbajmë vetëm ato materiale të mira, sepse këtu është çmenduria. Shikoj, unë jam shumë dakord dhe me pyetjen, por edhe me parashtrimin që ju bëni. Problemi që ndron që ndonjëherë mos harroj që neve... Ndërkohë, në këto momente Sevin duket sikur ka përfunduar kjo protest, kjo tubim, pasi është vetë zoti Berisha i cili largohet në këto momente nga tubimi, teksa ne do të zhvendosim sërish bisedën për disa minuta të tjera në vijim me Sevin Serjanin. Sevin, për të vijuar analizën, për të vijuar logjikën. Ka edhe një element tjetër që kjo protest besoj se do ketë eficiencën e vet në vazhdimsi ose e reflektuar gjithmonë ke 11 maj. Pra, gjithmonë është çdo gjë, çdo projektor, çdo element gjithmonë është në shërbim të 11 majit. Asnjë gjë nuk është jashtë kësaj objektivi dhe kjo është nga të dyja krahët. Si ke çështja e listave, si ke çështja e vendosjes nëpër llogore të dyja krahëve, si strategjia e njërës palë, si dhe strategjia e palës tjetër. Një element tjetër që besoj se ka për të ndikuar është edhe le të themi tërheqja pas vetes së influencerëve. Pra, siç e përmendëm më përpara, ka personazhe të njohura kryesisht për botën e të rinjve. Normalisht që ne nuk është se kemi nevojshëm aq shumë aksesin në TikTok, të paktën unë personalisht për ta gjykuar, le të themi, edhe nga ana e brendshme se si një i ri në mungesën të një aplikacioni të preferuar do reagoj, sepse jemi në botën e teknologjisë dhe normalisht disa perceptime që kemi pasur më përpashme nuk janë të njëjta tashmë. Dhe si e tillë mendoj që Sali Berisha me të rinjt jo vetëm por riaktivizon të rinjt në aksione politike. Mendon se ky është një kanal tjetër për të fuqizuar të rinjt? Është edhe një mënyrë tjetër për të përthithur influencerat të cilët kanë një fond të votave të tyre. Pra kanë një akses tek të rinjt dhe kjo është një mënyrë për të përthithur dhe pikërisht atë që votojnë për ata votuesit e parë. Mendon se mund të bëhet gjithçka për të marrë pushtet? Shikoj, marrja e pushtetit është shumë legjitime si kërkesë dhe domethënë për aq kohë sa i është brenda rregullave është në mënyrë absolute dhe nuk ka asnjë gjë të keqe. Pra nuk mund të shikohet si diçka e cila mbi vendos makiaveliste, cila vendos qëllimin mbi gjithçka, e kupton? Por nga ana tjetër unë gjykoj që është një element që Partia Demokratike po shfrytëzon për pikërisht për zgjedhjet e 11 majit, edhe besoj se është shumë e drejtë dhe e përgëzoj të paktën edhe për këtë gjë. Normalisht që ne do shikojmë se 11 maj duhet ndonjëherë është i afërt, por ndodhin disa ngjarje që bën që duket sikur është ende larg. Jo vetëm është ende larg, po një informacion i 2 orëve më përpara duket shumë i vjetër. Kështu që mirë, se tani duhet të mësojmë pak me këtë dinamikën e zhvillimeve. Kështu që unë mendoj që se jemi në fushat se zyrtarisht ne jemi në fushat, pra me shpalljen e kandidaturave në gjithë qarqet e Shqipërisë, zyrtarisht jemi në fushat. Dhe kryetari i opozitës, po edhe kryeministri janë në përballjen e tyre. Po ka qenë shumë interesante kjo betejë e TikTokut, pra do ta mbyllim, nuk do ta mbyllim, do ta hapim, do ta rihapim. Ka një lloj orientimi po të them, unë e përmenda më përpara, ka një tendencë të kryeministrit që vendos data, thot po hajde ta shtyp dhe i çik. Ka edhe një reagim që shfrytëzohet nga opozita dhe shoqëri që shfrytëzohet nga opozita, sepse kemi parë prej shumë vitesh që opozita nuk shfrytëzonte asnjë lloj mundësie që i jepej, që po mundohet të përfitojë nga kjo bllokade e mundshme që mund t'i bëhet TikTokut. Unë gjykoj që të dy po synojnë element të ndryshëm të shoqërisë. Po themi Edi Rama me tendencën për mbyllje TikTokut përveç censurës, pra le të themi ta shikojmë çik përtej censurës dhe të shikojmë se si projektohet kjo në 11 maj, dhe mundohet të afroj prindrit e rinj ose mosha 30 e sipër, të cilët nuk janë aq të fokusuar ke TikToku,
Unë aty në shesh pash mosha edhe më të mëdha. Jo, dakord, po tani dëgjoj, ne themi në parim që mosha 30 e sipër janë më shumë ke Instagrami dhe 50 e sipër janë më shumë ke Facebooku, të paktën në kalkulimet e mia. Pra është një moshë, është diku ke 16 ose 14, 25 është ajo që prevalon në TikTok, po themi, jo se s'ka unë. A është vërtet TikToku problemi real i Shqipërisë, i shqiptarëve? Shikoje, TikToku më saktë jo censur, por mbyllje e saj. Shikoje, TikToku ka rezultuar edhe ke çështja e krimeve të fundit që ka ndodhur dhe ke rasti i 14 vjeçarit që humbi jetën në shkollën Fanoli. Ka rezultuar që TikToku që një element i cili vërtetoi një rrethan dhe jo që fshehu një rrethan. Dhe është pa e gjykueshme e pa imagjinueshme që Babi të nderit Martin Sani tha që Imbir nuk ka përdorur asnjëherë TikTok. Nuk ka ardhur ky sherr nga TikToku apo nga një aplikacion tjetër. Në sherre të tillë kemi pasur dhe me Messengerin MSN. Po. Ma kupton, pra domethënë çdo brez ka elementet e vet. Po themi si mënyrë, pra shikoje, dikur kur me zhvillimin e shoqërisë ka edhe ato elemente që quhen novator, që është e përthithshme më shumë nga rinia. Dhe thash, domethënë ne kemi, domethënë un jam çik brez në adoleshencën time kam pas Messengerin, MCN ose ka qenë çati shqiptar. Por po themi që dhe aty ka pas konflikte që dilnin nga virtualiteti dhe përballeshim në të vërtetë. Por nuk është ky. Pra, realisht TikToku është një mënyrë komunikimi, pra çdo rrjet social është mënyrë komunikimi. Censura, se ju folëm më përpara se duhet ta lidhëm të pak edhe me bisedën më përparshme para ndërprerjeve që kemi pasur. Ju thatë po sikur të ketë një filtr të tillë që nuk e di, për hir me në emër të popullit janë bërë shumë vrasje dhe shumë persekutime. Pra do të thotë, ndonjëherë ne kemi qenë edhe fact check-u që ka pas Facebooku që e hoqi së fundmi e të gjitha, në të vërtetë ishin në emër e mirëmbajtjes së teknologjisë ose ruajtjes së filtrimit, po themi. Por realisht ajo ka qenë censur. Pra, të flisje argumente qofshin pro ose argumente të qëndësishme që qëndronin në vijën logjike të tyre dhe të tjerët ta reklamonin sikur ti ishe po bën një propagandë e cila ishte në dëm të shoqërisë dhe kjo ishte shumë evidente edhe ke çështja e vaksinave, ke çështja e Covidit, që Covidi ka qenë një masakër mbarbotrore në mënyrë është absolute sot e themi pa frikë. Por nëse ti këtë gjë që ne e themi sot që është vërtetuar tashmë, e thoje në vitin 2020, atëherë ty të censurohesh, të bllokohesh faqja. Dhe kjo në emër të smirës është bërë, edhe ky bllokim censurim. Por ka rezultuar që ne kishim të drejtë, pra ne të censuruarit kishim të drejtë. Algoritmet e Facebookut janë të frikshme. Domethënë Facebooku është i kontrollueshëm, është i menaxhueshëm. Dhe kush e ka fuqinë më të madhe? Ka qeveria. Aq më tepër një qeveri që le të themi forcën e tyre kryesore e kanë ke marketingu. Dhe rrjetet sociale janë shumë të fuqishme në marketing. Ma kupton? Dhe unë dyshoj që fakti që ky do pikërisht atë TikTokun ta mbylli dhe me njohuritë që unë kam nga informacione të tjera, sepse unë jam ekspert i tillë, rezultojnë që TikToku le të themi qasin për të censuruar e ka shumë herë më të vështirë sipas mekanizmit të tyre të funksionimit. Aq më tepër bllokimin total, se kështu është lajmëruar, do ketë një bllokim total në gjithë territorin. Kështu që ma kupton dhe kjo është ajo që unë lind si në fakt ishte programuar për në datë 13, por për shkak të ngarkesës që ka në vetvete procedura ka qenë një datë më përpara që ka qenë janar. Mos gaboj. Ka qenë janari që do reklamohej ose do vendosej mbyllja TikTokut, u erdhi për në mars. Kam idenë që do ta kapi dhe maj. Nuk na bën problem që ta shtyjmë me 3 muaj.
Jo, nuk është, unë po të them, është ideja është ideja që shikoj, këto zgjedhje do kenë një karakteristikë ndryshe. Pse? Shumë fokusi do jetë jo vetëm ke luftimi online, por edhe ke transmetimi ose ke evidentimi i vjedhjes së votës, i shantazhimit të votës online. Shiko, këtë që thua ti, nuk është se ka munguar gjatë zgjedhjeve të kaluar, apo nuk është... Jemi në kushte komplet ndryshe. Për të shpjegoj diçka. Neve, sot ne flasim që SPAK-u ka nxjerrë një grupim ad hoc për të survejuar dhe për të nxjerrë përpara ligjit. Po. Por nuk është, domethënë mendimi im është që një SPAK i cili është kokë krye i drejtuar nga kryeministri Rama, dhe në qoftë se do bëj xhandarin e zgjedhjeve, jam i bindur që rezultati do jetë në favor të Ramës, pra do jetë ajo censura ose ai shkopi që një krah e toleron në mënyrë absolute dhe një krah e akuzon dhe pa drejt. Dhe kjo nuk është se s'ka ndodhur. Tani, dhe prandaj po them, por në këtë rast kemi disa elemente tjera neve që kemi një mënyrë aksesi në Europë, kemi një mënyrë aksesi edhe në SBA, të cilët këto, le themi, prova nuk do jenë si radhët e mëpërparshme që mbëshin libra dhe liheshin aty. Këto vërtet mund të ndryshojnë në realitetin politik në rast se dikush vërtet do të cënoj këto zgjedhje. Unë jam i pari që ta them, e kam përmend dhe më përpara, dhe në studiot televizive, që kësaj radhe patronazhistët do jenë objektivi kryesor i jo vetëm i survejimit. Shiko se është pak nuk e di. Patronazhistët do patronazhohen. Domethënë, po pikërisht pra këtu do të ndalem. Edhe unë po ta them me batutë. Patronazhistët do të jenë të survejuar nga patronazhistët e tjerë. Jo, nga patronazhistët e tjerë. Pra, ideja qëndron, elementi kryesor që do goditet kësaj radhe do jenë patronazhimi. Domethënë, është vepër penale më zotëri. Patronazhimi, orientimi i votës, pa dëshirën e tij është vepër penale. Po shitet si sukses ose vin. Po pikërisht pra le ta provojnë ta shesin si sukses në to rrethana që kanë ndryshuar. Po do ta bëjnë. Po le ta bëjnë pra, ore dakord se unë nuk do godas Ramën, nuk faj që Rama sot në pushtet nuk është i Ramës. Faji është i atyre të cilët kanë shitur veten për një reativ personale, për një rrok 400.000 lekësh, që është një rrok e cila vetëm buk ble, po në mënyrë absolute asgjë tjetër ti nuk i siguron fëmijës tënd, për një reativ për të justifikuar veten kundër shoqërisë, nga pafësia e tyre, edhe për zënat të vendin atje dhe të rrinë, nuk po flas për këta që bëjnë miliona, se edhe këta që bëjnë miliona kurriz këtyre se janë pakic këta që bëjnë milionar. Problemin është ke këta që e vendosin veten atë zhguallën e tyre, vendosin veten që të shkelin këta tjerë. Dhe Rama rri në sajtë të këtyre. Nuk rri Rama se është burri mirë, nuk rri Rama se ka bërë reforma. Dhe ne këtë e dim. Administrata është një batak me ca njerëz të cilët janë pashtullkurrizore. Po mirë që i bëjnë dëm pasardhësve të tyre, po dëmtojnë një popull, një kombë të tërë. Sepse Berisha në fundit ka pas individ, edhe kur ka qenë pushtet, edhe kur ka dalë në opozitë, ka dalë kundra. Me drejtë apo pa drejtë, po ka dalë kundra. Sepse mendimi i Berishës me mendimin e tjetër ose me mendimin tim nuk përpuqen. Këta dalin kundra vetëm kur arratisen. Nuk i del njeri dot kundra, sepse është sistemi që ka ndërtuar Edi Rama, dhe sistemi nuk është një diçka që vjen kështu deus si çudi që ndodh edhe duken drejt e pasoja. Sistemi është një implementim, një strategji e implementuar në atë lloj mënyre që benefitet janë ose rezultatet janë të tilla. Kështu që prandaj them, çfarëdoj censure si në emër të së mirës, si në emër të së keqes njëri, kjo është pak po e sigurt që nuk duhet të ekzistojë. Pastaj për çështjen e patronazhit, për çështjen
reflektimit. Se ajo që më the ishte shumë e bukur, patronazhistët do të survejojnë nga patronazhistë të tjerë. Nuk e di. Jo, do patronazhohen. Se kthehet ndonjëherë edhe kështu. Nuk thon shpreha është që plumi nxirret me plum, por nuk është, pra objektivi nuk është që këta, le themi, watchdogat, pra ky grupimi që do vi që do ketë synim goditën e patronazhistave, nuk e ka për elementin që të shkojë t'i vras. Jo të shkojë t'i vras, po që të marrë dhe të ndikojë keq në zgjedhje. Është ideja që këta janë në shërbim të ruajtjes, po të them në lushnje, në zgjedhjet e kaluara, unë kam qenë pjesëmarrës në ndihmë të kandidatit lushnjes, dhe ti shikoje çunin e ri 20 e ca vjeç, i cili nuk la plak lagje, pa i marrë, pa i çun kuti votimi. Parimisht bën mirë, në qoftë se ai thjesht do të mirë për t'i ofruar ndihmë. Po jo pra, ishte për t'i patronazhuar, kupton? Pra, domethënë, ky është, këta gjithë janë elemente të çuditshëm, marrja e kartave, ta prodhojnë ta bëjnë. Ore, nuk është ide, nëse ore zotëri, patronazhist të lutem. Nëse do rritini të lutem mos merri me patronazhistët se kthehet. Për Edi Rama shkoni, nuk është e keni rrugën e hapur, por kujdesi veten, a kupton? Ky është gjithë thelbi. Se do patronazhoheni. Absolutisht që po. Se vin. Çfarë ndodh në vijim? Pra, me pak fjalë, gjithë kjo iniciativë e ndërmarrë qoftë nga qeverisja apo iniciativë e marrë qoftë nga Partia Demokratike, nga të rinjtë, të cilën në një farë mënyrë e kundërshtojnë këtë vendim qeverie. Çfarë parashikon të ndodhë në vijim? Ja ta them unë ty, se do ta them me një batut filmi që pra sërish me batut. Po me batut film ta them. Nuk do jenë si Shreku, po do jenë si Fiona. Pra gjysmë natën bën ork edhe ditën janë njeri. Edhe këtë çështja e TikTokut. Unë gjykoj që në vazhdimsi kryeministri Rama nuk do ketë atë, le të themi, autoritetin për ta mbyllur totalisht. Normalisht që do ta sulmoj atë për efekt elektoral dhe siç ju përmenda që nëse opozita po kërkon të përthis, le të themi, influencerat shqiptar, pra që kanë objektiv, që kanë... është një lëvizje e mirë. Edi Rama po mundohet të marrë prindrit, sepse unë e nisa në gjykim për të thënë që mbi 30 nuk janë shumë të lidhur me TikTokun. Absolutisht që ka edhe elemente të tillë, por që nuk janë shumë siç ndodh me një brez shumë herë më të vogël. Dhe këta e shikojnë TikTokun jo si vlerë, por ndonjëherë si të dëmshëm. Sepse realisht ne kemi parë per colpa di qualcuno si fa credito a nessuno degli italiani. Pra për fajt të dikush që del aty edhe thjesht shane e çast thot dhe bëhet personazh i njohur në sajt të TikToku dhe duke u ekspozuar që TikToku lidhet me këta personazhe janë këto kozakët e këto gjërat kështu. Dhe më them se ky brez më i pjekur e gjykon a priori si të panevojshëm dhe normalisht që le themi parim mundohet që të Rama t'i thithi këta, ndërsa Berisha mundohet të thithi këta të tjerët. Kështu që unë gjykoj është strategji dhe normalisht që presioni ose tërheqja e të dyja kampeve të jetë i tillë, duhet që të jetë dhe i mbyllur dhe jo i mbyllur. Edhe nga ana e opozitës do të jetë se në një farë mënyrë i mban gjallë. Po, i mban gjallë, sepse kjo është thelbi. Nuk besoj, thashtë edhe njëherë, çdo censurë është e keqe, kjo është pak po e sigurt, por gjykoj që do jetë evazive nga të dyja krahët për të rritur, le të themi, mbështetësit e tyre, të cilët janë në këtë rast, për rastin e TikTokut, janë në dy grupime që s'kan lidhje me njëra tjetrën, thjesht kush është më shumë, kush më pak, ne nuk e përcaktojmë dot. Për të mirën e pushtetit, ne shkojmë edhe në gojë të ujkut. Ajo është shikoj, për të mirën e shtetit ne duhet të shkojmë në gojë të ujkut. Pastaj që shteti të funksionojë, na duhet pushteti si mekanizëm. Nëse pushteti bëhet si objektiv, ne kemi, ne qeverisemi që pushtetin e kanë objektiv dhe jo mekanizëm.
çdo reform e Edi Ramës në këto 12 vite, asnjë reform e tij nuk ka pas objektiv që pushtetin e tij ta përdor mekanizëm për shërbimin e një grupi shoqëror apo të një në një zonë gjeografike të caktuar apo të një komuniteti. Jo, të gjitha këto kanë qenë në shërbim të pushtetit dhe jo pushteti si mekanizëm për të dhënë drejtësi apo për të pasur një drejtim politik. E qartë. Sevin, të falenderoj shumë që ishe sot në Fax News. Dhe patjetër që do të jemi sërish së bashku, sepse na presin zhvillime të tjera hap pas hapi për shkak të fushatës. Absolutisht. Tani motorët janë ndezur. Sepse motorët janë ndezur dhe patronazhistët do patronazhohen. Kjo do të jetë batuta e kësaj hapësire. Të falenderoj edhe një herë. Faleminderit për ju. Ne shkëputemi në publicitet.